Po, është e mundur ta ndalësh kohën. John Milley e kuptoi që në një kuadër filmik, jo vetëm mund ta ndalësh kohën, po edhe ta coptosh lëvizjen në rrjedhën e kohës. Kur në 1937, ai përdor fotografimin stroboskopik dhe është pionier i kësaj teknike. Sot është 110 vjetori i lindjes së fotografit amerikan i lindur shqiptar. Kontakti i parë ka qenë në gazetën Drita, vitin 1990, një lajmërim që në Tiranë është formuar shoqata e fotografëve John Milley. Nispëtar për këtë ishte fotografi dhe studiosi Piero Nace dhe profesori fizikës Konstantin Leka. Këta krijuan shoqatën e fotografëve me emrin John Milley, konform të gjitha rregullave me leje nga gjykata dhe në faqet e parë të gazetës Drita ishte ky njoftim i vogël. Ky njoftim më ngasmon shumë. Studiuesi Qerim Brioni ka sjell me vete albumin Fotografi dhe Mendime, që përfshin krimtarin 50 vjeçare të këtij inxhinieri që nga fotograf autodidakt u bë profesionist i lirë për revistën Life. John Milley ndërkohë kishte bërë 2-3 fotografi përveç gjërave tjera, përveç filmit të Gjami dhe Blues, film 10 minutësh, dokumentar për muzikën jazz, është bërë disa fotografi që kohët e fundit vine botojnë sa më shpesh, Lindy Hop, balerina Nora Kaje ose Pa de Bure, që i thonë, edhe Moto duke zbritur shkallët, një gjë e bukur shumë që është inspiruar nga piktura e Marcel Duchamp, Moto duke zbritur shkallët. Picasso dhe dimensioni i tretë është vepër unikale e Millit. Ai fotografoi me metodën stroboskopike mjeshtrin e modernizmit duke vizatuar centaur dhe lule. Millie e kishte sprovuar teknikën e tij vite me radh duke fotografuar arte dhe sporte. Fotografimet e lëvizjeve janë të hershme në fotografinë botërore. Fillon që me Mike Bridgen, shekullin 18. Pastaj i kanë përdorë edhe tjerë, por kulmin për mendimin tim e kanë arritur me John Milley, sepse të gjitha të tjerat mund të quhen fiziograma, do me thënë fotografimi i lëvizjes se një burimi dritën e shirt, dhe ajo to lëvizje mund të jenë lëvizje pasive, pa kuptim, lëvizje si ka bërë John Milley që i vuri një dritës një patinatore, Caroline në patina dhe ajo trajektore që bënte kjo dritësa, u fotografuar, Man Ray ka fotografuar me, ose këto të John Milley kanë diçka tjetër. John Milley dhe lidhjet me botën shqiptare, kur ai mbri në Amerikë në vitin 1923, i dëshmon kjo foto që na ofron Vrioni. John Toti Milley deri atëherë është në mesin e antarëve të Vatrës, me konicën ambasador në krye. Pas kësaj fotografie, nga kërkimet e mia, edhe në arshivën e diellit, nuk e kam gjetur më këtë emër, John, anglisht, por John. Dhe kjo, si që kam shkuar diku, është ka qenë sugjerimi i Konicës, me të cilin kishte miqësi dhe themi që ka qenë Konica ai që ka drejtuar John Milley tek ai e drejtoi tek kinematografia, po John Milley u ftoi nga kinematografia si shtot vet, sepse kur u fut zëri, ju duk sikur humbi gjë të madhe. Jam in the Blues është filmi që John Milley realizoi në vitin 1944. Vetëm 10 minuta, prodhim i Warner Bros, por që cilësohet një vepër që ka lënë shenjë në mënyrën si janë filmuar muzikantët. 10 vjet më vonë, Milley provon për një film tjetër, Lindja e Edenit, me aktorët legjendar të Hollywoodit Paul Newman dhe James Dean, por filmi nuk përfundoi. Qerim Brioni është duke bërë një libër për John Milley, që si libër i bërë nga një shqiptar, i kushton rëndësi anës shqiptare. Për shembull, Shqipe së John Milley. Kam lëzuar 3 letra të John Milley, letra originale, mi ka dhenë miku im Thoma Thomaj, letrat i drejtoshin vjerit ti, Sotir Kondi. Letrat ishin të vitit 32-33. Shqip, pak asnjë gabim ortografik me frazeologi tipike shqiptare. Për shumë të kesh malë të flesh me gunë, në fund farë. Dhe kur i kam prekur ato letra, pata emocion, të them drejtën, normalet, shkosh të prekësh një letra që ka bërë John Milley. Këto janë duart e Viktorisë, Viktori Çrekanit, nënës së Gjonit.
Këtu shfaqet me motrën, Konstanca dhe vllajin Vasil, me të cilët u takua pas 48 vjetësh në Rumani. Kosova krijoi një çmim për fotografinë John Mili, po Shqipëria? Në 92-shin, me rastin në 90 vjetor shirimit, John Mili t'i zhden titulli artisti popull nga Presidenti i Republikës. A qarë tjetër? Henri Cartier-Bresson, një marke fotografisë shekullit e 20, ka lënë këtë shënim për portretin e John Milit. Admirojnë ndjenjën e tij për kursim, respektin ndaj zejes dhe neverinë ndaj ambicieve. Fotografitë e Milit ekspozohen në MoMA qysh në vitin 1955 dhe qarkullojnë në galeritë e Evropës. Vdes në Stamford nga pneumonia në shkurt të vitit 1984.